Nëse njëri neve në epse lam, por ai nuk është besimtar dhe kuptohet që po tallet. Në këtë rast, nuk i kthehet selami, përderisa ai nuk e ka seriozisht, nuk është i sinqert. Dhe, dhe më thonë, i jepet këshill që nuk bën që tallet me diçka që konsiderohet për shëndetin islam. Selamu alaikum, do thot paqja e Zotit qof mbi ju. Tani, është pak e vështirë për ta kuptuar se personi po tallet apo jo, si ta morin vesh ne që ky që po e thot është duke u tall apo është i sinqert. Kjo është e vështirë. Kjo është e vështirë. Megjithatë, nëse jep selam, mund t'ja kthesh selamin. Ama në qoftë se ti je i sigurt që ai e bën për t'u tall ose për të dhënë loj, atëherë nuk i kthehet selami, dhe është mirë që do të thonë marrëdhëniet me till njerëz, cilët duan të vejnë në loj termat, përshëndetjet, çështjet e fesë, është mirë që krijohet një lloj distance që ai të edukohet, që ai të edukohet dhe të kuptojë se mund bëjmë shaka dhe mund të lozim me çdo gjë, po me punë që kanë bënë me fenë, me Zotin, me profetin, sallallahu nuk bën që njeriu të bëjë shaka, ashtu si nuk panon asnjëri që dikush tallet apo të vëjë në lojë dinjitetin e tij apo nderin e familjes së tij e kështu me radhë, po kështu edhe punët e fesë dhe të besimit janë shumë të shenjta për çdo besimtar dhe nuk bën që dikush të tallet me to. Unë nuk them që njeriu s'bën të bëjë shaka me muhabet e feje. Nuk ka problem se njeriu bën shaka dhe tallet, nuk ka problem. Dhe është ndryshe shakaja dhe është ndryshe tallja. Është ndryshe shakaja dhe është ndryshe kur dikush do të vejë në lojë. Pra shakaja ka sensin e bashkëpunimit reciprok. Ti bën shaka, do të thonë edhe ti bën diçka gazmore dhe ai bën diçka gazmore, do të thonë të dyja palët duan që të krijohet një situatë gazmore. S'ka si problem. Sa tallja ka brenda sensin e vetë nga fjala tallje, domethënë, ai don tregoj, domethënë, superioritet, bëj më diturin apo të vëjnë lojë kështu me radhë. Kjo nuk lejohet, pra, e tallnia, ignorimi, kjo nuk lejohet. Dhe është mirë që këta njerëz ti edukojmë. Ti thua, o vlla, nëse mos është zotni, le të themi. Unë nuk lozëm atë që ti ose nuk tallem me atë që ti e ke të shenjtë për veten tatë dhe nuk dëshiron që dikush ta prek. Atëherë edhe unë punët e fesë nuk kam qejf që të vijë në lojë. Pra është mirë që t'ju tregohet, nëse personi nuk reagon pozitivisht, atëherë është mirë që të shkëputen raportet në mënyrë që ai të kuptojë që ka diçka shumë serioze në këtë mes që nuk bën që njeriu të tallet apo të vejë në lojë.